njerëz të mëdhaj që kanë xhiruar në botë, beson, njerëz të mëdhaj janë shumë njerëz thjeshtë. Shumë janë thjeshtë. Si është ta Barack Obama, si ka qenë në prapaskin? E shiko, për shembull, te Barack Obama isha në Poloni, ishte një summit i NATO-s, për shembull, ku e kanë xhiruar. Kur zë normal, vjene pret, shkon atje në, kur folën foltore, mandej shkon aty kur i takon dikena, din, kur zë pret. Njerës të mëdhaj që kanë xhiruar në botë, beson, njerës të mëdhaj janë shumë njerës thjeshtë. Shumë janë thjeshtë. Marë kanë dëgjuar, kanë xhiruar edhe të futbollit, lëlej, treneri, esan. Shumë janë njerës thjeshtë, janë njerës tombel, a din thjeshtë. Qa të thotë kjo janë thjeshtë? Thjeshtë janë, nuk janë agresiv. Për shembull, ai nuk janë agresiv as pak, u arka më mund. Urdhno zotni, ai din ulë ose çe tash do ta bëj. Un fal që u vanu musafiri për çe tash do ta presme. Janë shumë të butë, vetëm njerëz me komplekse që janë. Ai din është problemi. A keni intervistuar kryetar shtetësh që janë shqiptar? Shqiptar, këto, po, Saline, këta, shqipnisë, po, rrë. A dalojnë këta, për shambull, prej Barack Obamas? Po, dalojnë shumë këta shqiptarë, se këta gjithë më vanohen, gjysore një orë, nuk i teori, edhe ata ta caktojnë terminin, për shemë dhe thotë nora 10, edhe ti shkon normal kontrola, që kontrola nora 10, ata vjenë 10 e gjysë, apo 10 e 20. Kjo është fenomen të na dhe, edhe sot e ki në Kosovë të na, për shemë të njërës të politikës tonë, pa u vanu, kër është konferenca për shtypë, shka nuk ka teori me të ardhë në kohë, nuk ka teori me të ardhë në kohë. Edhe shumë kesh si neve gazetave të Kosovës na trajtojnë shumë kesh. Për shembull, i di shumë herë, për shembull, na lejojnë me hyka ka 20-30 vet aty. Mrena, mi gjiru, edhin parent, hi njerëz me telefona, nuk din për çfarë medje kush janë këta. Kush janë, ata ndoshta janë akreditu aty, po s'kan ata smujnë me hy aty, edhin zdi pse hyn, edhin. Edhe nuk kom kur farë për parësie, shemëllu në që punoj për mediat botërore, me thonë nalë, ose është ma cilësi, më pa këtë takim në mediat botërore, jepni pak jo muë, po mi dhonë agencionit, me djumit, mi dhonë për parësie. A dalojnë në diçka tjetër, përveç vonesave, në sjelje, për shambull, në qasje, ndaj kameramanit? Shiko, është duke u përmisue, po shumë qasje kanë qenë, pej hyrjes në deres, e të vërtet krejt, pej hyrjes të në fundu, si na jenë aty, adin, a i mos të tomë, adin, një kategori zhë, e gazetarve edhe kamer mama, a mos ështyni, ku për shkoni më shtyni, qa për bënë, adin, i kanë ato bërtimet, adin, venë si me konë, e kjo për shamëll mund, në përendim nuk të ndodhë, jënë sene, shumë pletë atër, mirë se kini ardë, urdëni, po, adin, jënë disa, Respektohen shumë se edhe na kamermanat edhe gjithë stafi televiziva, po radio jena njerës.